Lajmet kryesore nga bota e sportit. Etet e koshbullit kanë përfshirë Equestrian. Ajo që nisi si një hobi në oborret e fermerëve të frutave, nga pëlqimi është kthyer në një fenomen të vërtet, ku e gjen veten çdo poni. Një brishat Pegasusët, ponët e tokës, të gjithë janë marrosur pas këtij sporti. Dhe me popularitetin e tij në rritje, tifozët e koshbollit duan, jo, kërkojnë një biznes që të ofrojë ushqim për obsesionin e tyre më të ri. Dhe të gjithë ponët ju përgjigjen thirrjes, duke dhënë vendodhjen më të mirë, ku tifozët e Equestrias të mund të festojnë pasionin e tyre, sallën e famës së koshbollit. Edhe pse kjo lojë është përhapur shumë, të vetmit që do të pranohen deri tani do të jenë pjesëtarët e kampionatit aktual të Ponyville. Mendoj se e kanë të qartë se kush jemi ne. E kanë të qartë ata për çfarë? My little pony, my little pony. My little pony. I used to wonder what friendship could be. My little pony. Until you all shared its magic with me. Big adventure. Tons of fun. A beautiful heart, faithful and strong. Sharing kindness, it's an easy feat. And magic makes it all complete to have my little pony. Do you know you're all my very best friends? Nuk më besohet që ponët e Mola Luzise kanë ndërtuar këtë vend. Po, veçanërisht pas humbjes së skuadrës së tyre. Ata duhet ta duan vërtet koshbollin. O zoti madh, që ngrini ju. O, do me thënë që ngrini këtu. Do me thënë, skuadra e Ponyville, ura! Po, ne jemi. Sa doni për një autograf? Para për autograf, ha? Kërmidh, po mendon atë që po mendoj edhe unë? Par tingulli ka përplasje e thundrave? Po, do me thënë, jo. Sa prej jush pra, do të paguani një autograf për mikun tim më të mirë, Kërmidhin. Një autograf. Ju lutem autograf. Kenga, shumë për të shkruar. Jam shumë krenare që vendosën të na nderojnë. Nuk e mendoja kurrë se do të hyja në një sallë fame. Veç nëse quhet urdhri mbretërori i bibliotekës për kujtimor të planifikuesve të festave. Për mua s'quhet, sepse çdo planifikues e fiton një çmim. Shpresoj që Kërmillit të mbaroj shpejt me ata autografët. Nuk mund të luajmë pa të, dhe nëse humbim apo tërhiqemi, do na eliminojnë nga turneu. E vaj, bën mirë të vi sa më shpejt këtu. Duhet të fitoni ndeshjet e para dhe pambërtetjen time si tifoze. Oh, pse? Më lombla, ishte shumë e zëm për të ardhur dhe më bëri ti premtoja se do të shkoja në gjithë muzeume dhe do t'i tregoja asaj për to. Do të përpiqem të futem aty e para, që të kthehem më shpejt e turneu. Atëherë duhet të nxitosh, sepse ta kanë zë radhën. Çfarë? Dyert nuk qenë kanë hapur ende. Cili është ai tifoz sporti që bën camping për një muzeum? Pyetja e vërtet është se cili tifoz nuk do ta bënte këtë. Anke Sadiu? Qenke ti, Ylber? Habitem që po të takoj këtu. Habitem që më takon mua? Unë jam një poni sportiste, sigurisht që do të vija. Në fakt me shumë habitem unë që ti e këtu. Nëse me habin, në nënkuptem nga tresën. Nuk ka gjë për të habitur apo për të ngatruar. Ti nuk mund më njajnosh nga sheshi i koshbollit. Jam tifozi më i zjarrt i ti. Quhet fusha e koshbollit. Ti je tifoz? Oh, sigurisht. Çfarë gjithë ky koshi dhe koshbolli? Tek fusha e koshbollit, aty ku luajnë këtë koshbollin. Un doja të hyja i pari për të përjetuar historinë madhështore të këtij sporti. Si të them, mendoj se vetëm një tifoz i vërtet mund ta kuptojë të gjithë këtë që po them. Au, po e përsosur. Dëgjoj, Ylber, dua që të takosh qielloren, ponin më mahnitse që kam takuar ndonjëherë. Ti pas ke takuar kokrisërën, prandaj po eksagjeron kaq shumë. Pa ofendim? Jo, s'ka gjë. Kur është puna për të përshkruar ponin tënd të preferuar, pak eksagjerim është normal. Edhe unë ndjem njësoj siç ndihesh ti. A kjo kush është? Është vajza ime, Era Vrapuese. Edhe ajo është vërtet e mrekullueshme gjithashtu. E falenderove Anke Sadiun që ngriti kampin për të qenë të parët? Faleminderit.
Nuk ka problem. Unë përsëri do ta kisha ngritur atë. Domethënë, unë mezi po pres që të shoh evolucionin e koshit të vjetër nga ferma në fushë. Kjo tingëllon si të them, wow! Këtu ka shumë për të parë. Më mirë të shikojmë lojën. Oh, ja po unë, sigurisht, kjo ka kuptim, do t'ishte më mirë sikur të shkonim tek turneu. Jo, anke sa gjiu bëri gjithë çka për ne. Prandaj, tregou pak më mirë njohse. Edhe unë nuk isha qef të shkoja te muzeumi. I prentova dikujt se do të shikoja të gjitha ekspozitat. Që të gjitha? Unë do doja një shans për të arritur Ylberin, por përse mos ndajemi më mirë? Do të mbuloni më shumë territor dhe... Pra, ti dhe qelloria, Oh, po, është e poparë. Sinqerisht nuk kam qenë kur me i lumtur. Prandaj më duhet ndihma jote. Unë nuk e di se çfarë janë këto gjëra. E çfarë do të thuash? E sheh këtë? Unë nuk e di fare se çfarë është. Një top? Çfarë po bëja kjo këtu? Se kam idenë fare. Ai është një kosh. Si mund mos e dish këtë gjë? Nuk jam 100% i sigurt se çfarë është koshi. Unë nuk di asgjë në lidhje me koshbollin apo me ndonjë sport tjetër. Apo tani e kuptova që nuk je poni më sportiv në ekuestria. Kurse era vrapuese po. Edhe babajsa ishte një atlet i madh. Unë nuk mundem më në këtë mënyrë. Unë dua që kjo puna me qelloren të funksionoj, por nëse era s'më pëlqen, më mirë të dorëzohem. Përse? Ata janë një familje. Edhe nëse se ka problem qelloria, s'do t'u kërkoja të më bënin pjesë nëse era nuk pranon. Nëse do e bindja erën se isha një tifoz i madh i koshbollit, atëherë ne do t'na lidhte diçka, dhe jam e sigurt që kështu do t'i pëlqeja. Prite! Godite një herë. Është shumë lehtë. Po, nuk mendoj se ja hedh dot asaj. A mund të flasësht ti me të? Dua të them, ti je një poni e famshme e sportit. Ti e di se çfarë mund të thuash. A mund ti flasësht pak mirë për mua? Ha, pa problem fare. Ma lër mua këtë punë dorë. Ma beson apo jo? Kjo lojë është shumë e vështirë ta luash me moll. Ti luan? Kush mendon se ju amësoj atyre? Sigurisht të qenit një fantastike ma zë pjesën më të madhe të kosh. Pra dhe nuk praktikoj aj sa do të doja. Prit, ti e Ylberi? Fantastika? Oh, edhe babimi ishte një flëtërues i madh. Vërtet e ke? Edhe anke sa gjiu në fakt është tip sportiv. Nëse e thua ti... Mendoj se kam parë mjaftueshëm nga ky muzeum sa për tre molë ëmbla. Shkojmë të shohim pak Kosbo! Është ide e mrekullueshme, por së pari, të kam sjell një surprizë të vogël. Oh, një libër. Jo thjesht një libër, është katalogu i koshbollit. Kjo gjëja ka brenda çdo fakt dhe statistik të regjistruar. Wow. E di, nuk e mendoja kur që do të kishte kaq matematik në koshboll. Më shumë numra ka këtu se sa vigani në dhomat e sportit. Faleminderit. E po, nëse dëshiron, mund ta mbaj unë për ty. E kupton që të mos e mbashti. A mund të shkojmë te loja tani? Sigurisht, zemër. Ky udhtim ishte një ide shumë e mirë dhe libri ishte i bukur, por mos u përpiq kaq shumë. Çdo gjë do të shkojë shumë mirë. Dhuratat e mia nuk janë as tek fusha e topit. Mas do të thua stadiumi i topit? A thua vallë? E po nuk e di. Një gjë është e sigurt ama. Era nuk do ta pëlqej kurrë një poni si unë. Sigurisht që do e pëlqej. Thjesht duhet të shoh anën tënde sportive. E po unë nuk e kam një anë sportive. Të gjithë ponët e kanë një anë sportive. Dhe ne do ta gjejmë tënde. Në fund të ditës, unë kam për të bërë ty ponin më famoz e më sportiv në Equestria. Dëgjo, nuk po them se është ide e të mërshme. Por është ide e të mërshme. Ti s'mund të më bësh mua atlet, është e pamundur. Ose do të bësh këtë, ose do të jesh vetë vetja dhe të lidhesh me erën me librat kimik dhe lojrat me role. Unë kam qenë gjithmon një tip karizmatik. Nuk me ndonë se jam përpjekur. Asaj si pëlqen kokrisura. Ajo thot se ajo nuk është atlet e sa duhet. Qfar? Wow! Duhet të filloj me një herë operacioni sportifikimi. Për të gjetur se cila është ana jote sportive, duhet të gjejmë aftësitë tua. Çdo poni e ka me siguri diçka. Shpejtësi! Por
shkaptësi? Sigurisht, ti se po një kanë të gjitha aftësit. Ti e manicme, po unë qëfar jam val? Në regull, ndoshta ta filloj me diçka më të vogël. Unë do të pasoj topi dhe pastaj ti do të më pasosh mua. Në regull? Në regull, aha. Dhe, kosh bol! Au! Në regull, nuk qengas pak i shkathët. Gati? Nëse them jo, do të më duhet të vraboj sërish? Po? A mund të vazhdojmë? Unë dhe Kërmidhi bëm një pun të mirë me autografët. Sa që vendosëm që ta zgjerojmë. Dhe këto suvenire nuk do të shiten vetë. Mos haro, mendo shpejtësi. Në regull. Vendosë në vi? Gati? Shpejtësi. Shpejtësi. Nisu! Shpejtësi, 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 shpejtësi. Oh, mirë. Shumë mirë. Çfarë gare, a? Ah, sa shumë shpejtësi. Ishte argëtuese, por unë duhet të kthehem në punë. Jep janë kësa gjimu të dalësh. Unë e kam në dorë, këta. Jam i pashpresë, unë nuk kam asë njaftësi, asë shkatsi, asë shpeci. Unë nuk mbajt do të asë edhe një liber, që unë vdes për libra. Po të kishim ko për shërvitja, e di shumir që do të ktheja në një boni sportiv të përsosur. Ose të pak të në një loj poni pak më sportiv. Kuj dje, se sa ko kërkon kjo gjë? Tua që ta bëj erën të më pëlqej tani. Ndoshta nuk i atleti më i mirë në ekuestria, apo më i koordinuari, apo më i shpejti, apo edhe pak më i forcët që. Pa prit pak tu, prit pak. Kjo gjë mos duhet më bëtë në të ndje mirë, sepse s'po e bënë. Por, as që si që rëndësishme, sepse unë e gjeta se si të sportifikoj ty. Dhe Pony Villit kalojnë për në fazën tjetër. Nësë ata vazhdojnë të fitojnë kështu, nuk do të dalin kur nga fusha. Wow, lojtarët e Pony Villit janë shumë të mirë. Ashtu janë, vërdet. Anke Saji, ku ishe ti? Po shpresoj ta shihnim së bashku këtë turne. Unë po organizoja një kohë që të dilnim me disa nga miqtë e mi më të mirë. Nga skuadra e Pony Villit. Vetëm nëse Era e pranon këtë, gjithmonë. Është e mrekullueshme, por mendoj se po përpiqe shumë për të marrë miratimin e erës. Jo, është e mrekullueshme. Pitja Rose dhe Dritë Rima janë lojtarët më të mira në fushë. E po, mund të falenderosh Anke Sajiun, fantastikët, yjet e koshbollit. Ai është mik me ponët më sportiv, kështu që duhet t'i jetë ai sportiv, apo jo? Dhe kjo është Anke Sajiu. Ilberi na tregoi gjithçka se si ju të dy kaluat një kohë të gjatë së bashku me Kokrisën dhe duke lexuar libra. Edhe pse në fillim ajo mendonte se ti ishe poni tifoz më i mërzitshëm që kishte takuar, ju të dy më në fund do bëhet miq. Pra edhe ponët sportiv bien dakord. Anke Sajiu është një poni që të pëlqen gjithmonë më shumë. Të njohësh poni sportiv nuk është një lloj si të jesh i till. Si ndjeheni kur luani përpara gjithë atyre tifozëve? Besoj se do ta zbulosh. Çfarë do të thuash? Po, çfarë do të thuash ti? Mendoj se erdhi koha të tregoj me erë surprizën tënde të radhës. Zemër, Era nuk ka më nevojë për surpriza të tjera. Mos është një libër tjetër? A, librat janë të mrekullueshëm dhe B është më e mrekullueshme. Për shfaqjen e pushimit të ndeshjes, ti dhe Anke Sajiu do të luani një lojë korçbolli kundër Pony Villit. Çfarë do të bëjmë? Asë një loj streqingu nuk do t'i reguloj i punët. Së të shkrepi në mëndje. Gjo, ti deshe t'i bëje përshtypje erës vrapuese. Dhe kjo ka kuptim. Me të vërtet? Si mund t'ket kuptim kur të bëj figur të keqe para saj qëllores dhe para 1 miliard të fosve? Më së mërzit, që ruaj unë kratë. Kam folur me Peter Rose dhe me Dritë Riman. Ato do të bëjnë që të duke shmirë në fush. Au. Në regull, e po, ndoshta kjo nuk është ideja më e keqe në botë. Pela dhe hapshor, mëzat të vegjel, bashkojini thundra tuaja për prezantimin e sotëm.
ndërsa yjet më të mëdhenj të koshbollit do ndeshen me një skuadër tifozësh si ju. Për kampionët e Bonnyville-it. Me sa duket këta tifoz nuk dinë se me kë po luajnë. Oh jo, ankesa Gjiu është i lirë dhe unë nuk do arrij në kohë për ta bllokuar. Sa duket skuadra e tifozëve duhet të punojë më shumë me pasimin. Dhe skuadra e tifozëve më në fund shënon. Për skuadrën tjetër. U bën tre tani. Fiton skuadra e Bonnyville-it. Duhet shumë qartë në faqet 627 regulore së ndryshuar të turneu të koshbolit. Dhe gol quhet kur një poni i tokës e dërgon topin në kosh, por nuk e thot amaset e këtili kosh. Po, jam shumë e sigurt se të qithë ponët e din se nuk duhet të shënosh në koshin e skuadrës tjetër. Por, regulat duke thonë këtë, nësa i gol është yni, jemi vetëm 2-1 dhe mund të vazhdojmë. Po, vazhdojnë. Nuk dua më. Ti nuk e një poni sportiv, nuk argëtohesh kur e luan këtë loj me ty. Thjesht po, mundohesha që të më pëlqente. E di këtë, por unë të thash që s'kishe pse e bëje. Unë dhe ti duhet ta rimendojmë këtë punë. Çfarë je duke bërë këtu? Ky libër është maksimumi i sportivitetit që mund të arrij. Të lutem, ai goli që shënove për skuadrën tjetër ishte shumë i manitshëm. Faleminderit që përpoqje, Ylber, por ne të dy e dim që duhet ta pranojmë se kjo ideja e sportifikimit ishte marrësi. Çfarë? Ne asnjë nuk e kemi filluar fare. Un kam rreth 7 ide shumë të mira për të bërë një poni super sportiv. Era tashmë e ka ndar mendjen, por edhe un. Është koha për të dorëzuar. Është koha për të luftuar. Edhe kjo është shumë qesharake. Ti nuk duhet të dorëzohesh. Ato të dyja meritojnë në jetën e tyre një poni që ta pëlqejnë të dyja. Pastaj qellorja do që ti rimendoj gjërat. Kështu që është humbje me thellësi. Thuhet kjo është humbje e thellë dhe është paksa një referencë sportive. Si ka mundësi që nuk e di? Sepse unë nuk di asnjë gjë rreth sportit. Dhe kur u shtira sikur i dija, i përkeqësova gjërat. Prandaj ti duhet të mos shtiresh më. Dëgjo. Ti je shumë i tmerrshëm në sporte. Je i pakoordinuar, je i ngadalë, i dobët. Në rregull, përsëri. Nuk po më bën që të ndihem më mirë. Dhe ti asgjë ja ke fare ide ndonjë gjëje që ka të bëjë me atletikën. Por ndoshta unë nuk jam ai poni që mundet të të ndihmoj. Ah. Do doja mos kishim ardhur fare këtu. Mendoj se të pëlqente. Por nuk më pëlqen. Gjithashtu asan ke sa Gjiu. Po ti pse e pëlqen? Sepse është i mirë, i zgjuar dhe miq duket që e duan. Kjo është gjithmonë një shenjë mirë. Nuk dua t'ja di se sa poni duan t'ja din për të. Ata nuk do të më bëjnë që ta haroj babain. Zemër e di që ankesa Gjiu po përpiqet shumë dhe ai nuk do që ti të mos duash babin, por do të të pëlqejë edhe ai. Unë mendoj se kemi aftushëm vend në zemër për të dy. E ç'kemi? Gëzojmë që ju gjeta sepse kam një rrëfim për t'ju bërë. E vështirë t'imagjinohet, por unë nuk jam një tip sportiv. Jo. Më falë që doja të të bindja aty për të kundër tënë. Nuk doja të bëja këta. Unë doja që t'ja kaloni mirë. Me sa duket, më kthye për keq. A me ndonë se mund t'ja nisim nga fillimi? Do shta shojmë një pjesë të turneut së bashku. Dhe mund më mësosh disa gjëra për sportin. Të përpiqem ta kujtoj këto nëse vendos të luaj përsëri koshboll. Por që se besoj të luaj më. Shiko, Pitja Roz do të rrotulloj dhe do të përplas topin te koshi i tyre. Po ti nga e di këtë? Sepse kjo është këtu. Pitja rrotullon dhe përplas topin dhe mbi 80% e goditjeve të saj vin nga ana verilindore e fushës, kur era është duke fryrë nga lindja. Ha, më duket se ky libër është goxha i lezetshëm.
Dëgjo, qellore, e di që ti do që ta mbyllim këtë çështje dhe pas ditës së sotme, unë nuk të vë faj ty. Por unë dhe Era sapo krijuam një lidhje. Mendoj ta mbyllim? Çfarë po thua kështu? Ti thehe se dojo ti rimendoje gjërat. Po, por e kisha për shoqen tënde që të ndihmoj të hiqesh si një poni sportiv që Era të pëlqente. Çfarë? Por unë nuk unë nuk çfarë? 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 Ja. Mami, qiko qfar lezova këtu. Kur drithërima fluturon më lartë se pegasët e tjerë, pitja shënon 92% të kohës. Dhe kjo sa pëndodhi? Ua, kujdes, për ndryshe do të fillojnë të pëlqen librat. Ma duket se nuk do ishte edhe aq keq. Ha, me sa duket nuk ishe nevoj për sportivitet, po në të famshëm apo dhurata për të miqësuar. Teknikisht ta i për sëri duhet ja blinte asaj librin, për vetëm kaq. Ha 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 ha